Partia më e re Fryma e Re Demokratike nuk përjashton mundësinë e krijimit të një koalicioni para zgjedhjor me Partinë Socialiste, kështu deklaron antar i grupit nismëtar të Frymës së Re Demokratike Aleksandr Biberaj, lidur me koalicionet para zgjedhore për zgjedhjet politike të 2013-s, ku kjo forcë politike do të garojë për her të parë. Zoti Biberaj thekson se Fryma e Re Demokratike si parti e qendrës së djathtë nuk ka asë një penges për të bashkëpunuar me Partinë Socialiste si parti e majtë. Pavarësish mendimit personal për një bashkëpunim e partinë socialiste, Zotë Biberaj thotë se për aleancat të e fërëdës do të ndosin forume drejtuese të saj dhe se gjdo aleans do të mbështetet në bivlera dhe interesat e qytetarve shqiptar të cilët, si shtotë Biberaj, nuk janë të përfajsuar nga koalicioni qeverisës. Duke komentuar koalicionin e partiz demokratike me lëvizën socialiste për integrim, Antari grupit një të të fërëdës thot sa i është në nëshkruar në imër të pazareve me qëllimin e vetëm të demokratve për mbajtje në pushtetit. Në imër të këtyre pazareve, Bibera i thot se partia demokratike ka bashkëpunuar edhe me partin komuniste në zgjedit lokale të 2011 dhe thot se kjo majorans ka humbur qdo motiv dhe të drejt morale për të qeverisur vëndin. e majrej demokratike, që prej krimit të saj më 30 prilë është pozicionuar me qëndrime opozitarën dhe i majoransës u Berisha, edhe pse një pjesë e themeluesve të saj vinë nga radhët e partisë demokratike. Frimës së rejt demokratike pritet i bashkohet pas 24 korikut, datë kur imbaron mandati presidencial edhe presidenti i Republikës Bamir Topi, i cili edhe pse në heshtje është ideatori kryesor i kryimit të saj.